Personalisht nuk kam informacione, po me sa duket sot ka qarkulluar disa lajme në media, dhe normali që kur ka kulisa, është pa mundur të marrësh informacione, por media është vetmja mundësi dhe mekanizëm që mund të denoncoj kulisat që bëhen. Nëse ka një tentativ të tillë, është një tentativ e cila do të realizonte me sa duket atë që është droja më e madhe e opinionit publik, droje që ka ekzistuar edhe brenda Partisë Demokratike, tentativa dhe synimi për ta kthyer Partinë Demokratike në një aneks të projektit Edi Ramës, të atyre që kanë kryer masakrat elektorale, të projekteve të cilët kanë realizuar mbajtjen e pushtetit përmes mekanizmave ilegal, dhe kjo do të ishte azgjësimi përfundimtar i Partisë Demokratike, por unë jam i bindur edhe nëse ndodh kjo tradhti e madhe, kjo tentativë për ta azgjësuar Partinë Demokratike apo për ta kthyer atë në një aneks të padobishëm për qytetarët, por të dobishëm për projektin e azgjësimit përfundimtar të alternativës qeverisë në Shqipëri, sepse mund të kemi një opozitë formale, por mund e azgjësojmë alternativën qeverisë. Dhe në një shoqëri demokratike ku nuk ka alternativë qeverisë, atëherë demokracia reale nuk ekziston. Pra në gjykimin tim, nëse kjo do të rezultonte vërtet, do të ishte thika pas shpine më e helmatisur që mund të jepe i Partisë Demokratike.